Thot hoxha, unë e di beket, unë e di se nuk kam ardhë në dunjo për pos se me adhuru krijusin tëmë. A ke orë me falëndëru krijusin tëmë, po, o vlovi jem, ku e kije lëmë programin e jetës tëmë? A ka o mundësi për 2020 në tësh, me më kalzohen unë vetë vetja ime, vetë vetës teme, me i thonë dhe ju vetë vetës tuj, me i thonë një ashtu, edhe me i thonën, qëfar është lëmë programi i 2020-ës? Qëfar është qëllimi i 2020-ës? Tjetarët të thëjnë, el ahdaf me ndoni lë khitta, ahlamun wal unijat. Qëllimet, pas strategji, ka planifikim, janë andra dhe dëshira. Vëzim dharë, që? Vëzimën, që? Thjedhë, kena nevoj për thjedhë, sepse gjumi jem edhe joti po i kushton shëqërisë. Gjumi jem edhe joti, haqia jem i ndërshëm dhe gjëmatlija jem i ndërshëm, gjumi jon po i kushton gjeneratave të reje. Në islam nuk ka me dëshira me hinë gjennet, në islam nuk hijet me andra në gjennet, në islam nuk fitohet knasija e krijusit ton me andra, por realitetja është me punë. Lejse bi emanijekum, ola emanije ehlil kitab. Nuk është që do të mërini knasin Allahu Gjeleshanu mu, apo gjennetet e tia, me qka? Me dëshirën tuj ose me andrën tuj. Pas të krishterët apo jehudët nuk do të mërini knasin e Zotit Gjeleshanu mu, me dëshirët e ti. Mërpo, me jamesu e njutsebi. Mërpo, dine ojo njërës se kush do të veproje një vej për të keqe, do të shpërblehet, ku shbën një vej për të mirë, do të shpërblehet për vejbrën cilën e ka bon. Realiteti është se Allahu Gjeleshanu mu, gjëmati unë ndërshëm afrone, afrone nëse ka unë zi, lusotin Gjeleshanu mu që të liponit do të nazoj e shumë shumë. Do të kemi vend, edhe do të mund shmi shumë edhe ma shumë së sashë. Realiteti është se nasi vëzintar jena kohën si faktori më kryesor me cilën neve do të ne mundsoj ose me hecë për para ose me ngejtën brava. Koha vetëm me një sen për parën, dhe ardhëmëria vetëm me një sen sigurohet, dhe knasia Allahot vetëm me një sen mund të arrihet, aja është shfrytëzimi i kohës në maksimum, i çdo kuj, i çdo kuj në këtë vend që ndëgjën, ajo është se djetarët tonë, me e këshirë gjëmati jonë, imam Shafirë, imam Nevedhiju, disa prej djetarëve, këtë kanë njetohen nërë 50 vjetë, kër e kanë morë imam Nevedhiju me e këshirë jetën e vetë, me atë që ka shkrujten, e dinë shkaj vjenë, për shtë ditë prej indjes të imam Nevedhijut, deri në vdekjen e ti, i bjenë se ka shkrujten, nga 90 faqe. 90 faqe që përsi ndarë, i të zënë. 90 faqe i ka shfrizu, ka shkrujten. Kush imam Nevejiju për arsije se a i shfrizuji kohën. Po pse, o besimtar, pse që ka që rëndësyshme njëtën tonë kohën? O i besimtar, imam Nevejiju e ka pot një dërt. Edhe na besimtar të kena një dërt. A i zërti jonë është se inna nëhnu nëhjil mauta wa në këtubu ma këtëmu wa atharahum. Imam Nevevijo e lezonë të dhe qirë dhe besimtarët e lezonë na me të vërdet e rinjalmi, të vdekurit wa në këtubu ma këtëmu dhe ja ushrujmë atë të cilën e kam vëpru wa atharahum dhe njëtën kur e dhe shenjat e tynë. Na Allahu Gjeleshanu më thot, atyne do t'i rinjalmi dhe do t'i vëndojmë në lagari. E paramendoj vetë vetën, po edhe ju paramendoj vetë vetën. Ila Rabbi kërruqa, inna nah, inna lillahu, inna i lehi rajun, të këzoti jo në shkëthimi, inna lillah të Allahu t'kemi dhe t'aj do t'këthemi. Me ardhën koha që halilit edhe juve bashkarisht, me në afroë Allahu Gjeleshanu para vetë vetës ti edhe me në e thonëm këtë fjollë, ja abdi, ma dhe faalta min e shri, o robja,
O besimtar, çka ke po për hirë të ime? Ki e to 60 vjetë, 70 vjetë, 100 vjetë, Zotë të ka thonë shëndet, bereqet të mirë të ka thonë. Çka bone për mua diçka speciale? Dërsa në hadithin e pejgamberit a.s. Tha pejgamberi a.s. nuk do të lëvizë koma e njeriut e robit, djeri sa anë emmerike fi me efnejt. Për punën tone, për jetën tone, qësh e kalove, uan shëhëbi ke fi me efnejt, dhe për rinin tone, dhe për punën tone, se qëfar bone me ta, dhe për kohën tone si e shfrizove. Besimtarët janë ata të cilët me kohën, në përmjet kohës, me sinceritet, me urësi, me sakrific, e arin knasin e Allahu Gjellesha në hu, ku dita dhe nata në thot për çdo ditë një fjallë. Në thot për çdo ditë një fjallë dhe thot kështu, jeb në Adem, e në khëllkun gjedit, o birë i Ademit, une jam një krijes e Zotit e rej për ti. Dita në mëngjes në e thot që ke fjallë, edhe nata neve në e thot që ke fjallë. O ala ameli ke shëhit, dhe dije se une jam dëshmitar për punën tone, dhe të zëvët minni, atëherës shtrizon nga unës maksimumin sa ke, fe inni la aud, illa jo me luajit, dije se une nuk thejna për posën në ditën e përndimit, për posën ditën e logarisë.